Ndihmë sekretare amerikane e shtetit Victoria Nuland, teksa ka zhvilluar një vizit në Kosovë, është takuar me liderët shtetëror. Ajo është takuar fillimisht me presidentin e Kosovës Hashim Thaçi, më pas me kreun e parlamentit Kadri Veseli dhe me kryeministrin e Kosovës Isa Mustafa. Gjatë takimit me Thaçin, Nuland ka kërkuar hapa konkret nga Kosova para vjeshtës, me që në Amerikë zhvillohen zgjedhjet presidenciale. Ajo tha se për Shtetet e Bashkuara të Amerikës drejtësia mbetet prioritet. Thaçi është shprehur se po merren hapa konkret në luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Ai tha se edhe demarkacioni duhet të kryhet në mënyrë që shtetasit kosovar të lëvizin pa viza. Nuland përshëndeti arritjet e Kosovës, veçanërisht në luftën kundër korrupsionit, por theksoi se nevojitet të bëhet edhe më shumë. Më pas, ndihmës sekretare amerikane e shtetit është takuar me kreun e kuvendit të Kosovës Kadri Veseli, ku biseduan për proceset aktuale në për të cilat është duke kaluar Kosova. Nuland theksoi se qeveria amerikane vazhdon të mbështesë fuqishëm Kosovën në ecjen e saj përpara. Në këtë kontekst ajo shtoi se forcimi i sundimit të ligjit, i sistemit të drejtësisë dhe lufta kundër korrupsionit e krimit të organizuar janë thelbësore për përparimin e Kosovës, thuhet në njoftimin për media nga kuvendi i Kosovës. Takimi tjetër i Nuland vijoi me kryeministrin e Kosovës Isa Mustafa. Ai tha se institucionet e Kosovës, duke u bazuar edhe në përkrajen e ofruar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të adresojnë çështjen e demarkacionit të kufirit mes Kosovës dhe Malit të Zi, duke i hapur rrugë lëvizjes së lirë për qytetarët e Kosovës në vendet e Bashkimit Evropian. Sakaq Nuland vlersoi progresin e arritur si dhe shprehu për krajen e mëtejshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për proceset në Kosovë. Ai u theksoi rëndësinë e adresimit të çështjes së demarkacionit të kufirit mes Kosovës dhe Malit të Zi si një proces shumë i rëndësishëm për hapjen e perspektivës eurointegruese të Kosovës.